Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në sezonin e dytë të podcastit Tematikat e Sonic. Ky sezon do të jetë më ndryshe nga sezoni i kaluar, pra nga sezoni i parë. Sigurisht që disa gjëra dhe nuk kanë ndalur mirë në atë sezon, por që rëndësi ka ideja që morëm iniciativën për të realizuar këtë podcast. Këtë sezon do t'ju tregojmë dokumentar të ndryshëm se si realizohet një film i animuar ose një lojë. Do të kemi bashkëpunime në lojën Sonic Force, ku do të bëjmë gara me të ftuar special. Gjithashtu do të tregojmë histori të ndryshme, do të kemi tematika sociale, do të shohim opinionet e të tjerëve rreth punës sonë, ndërsa pjesën tjetër e lëm surprizë, sepse kam dhënë një çik si shumë spoiler. Tani, do futemi drejt e në temë. Sot dua ta nis podcastin me problematikat në shoqëri. Do marr një shembull konkret. Ky jam unë, Soniku. Ndërsa këtë tipin, po e quajmë Tails. Unë po i tregoj Tailsit një histori që më ka ndodhur më parë, e cila më ka dhënë një mësim të mirë, dhe se ky shoku im tjetër më ka sugjeruar të bëj diçka që ai vetë është penduar që e ka bërë. Dhe sipas logjikës ime, është shumë e drejtë dhe se ai shoku im ma donte të mirën. Deri këtu në këtë problematik jemi në rregull. Pra, unë po shpjegoj një herë si fillim se si nisi, po e them pak a shumë ky debat midis shokut tim. Mirë, po ky Tailsi nuk ma la që të përfundoja këtë bisedë deri në fund, që të kapte thelbin e temës. Pse mendoni që e bëri Tailsi këtë? Sepse ky mik me zipër të kapet me çdo gjë që unë flas dhe sa për dieni, është e disa ta herë që ndodh kjo gjë. Dhe nga një debat kthehet në një moment shumë të sikletshëm. Ku ti ndihesh pak i zhgënjur se si ky njeriu sol në një bisedë kaq normale në një mënyrë shumë arrogante. Unë jam shumë në rregull rreth debateve, sepse kur hapet një temë, sigurisht që ti do kesh edhe debate të ndryshme, do diskutohet ajo temë, por në momentin që unë nuk e kam përfunduar deri në fund një histori apo diçka që unë po tregoj, atëherë mua më lën një shije të keqe kur ti s'më lë rrallë të flas deri në fund. Dëgjoj deri në fund bisedën time, dëgjoj deri në fund tematikën time dhe më pas mund ta diskutojmë, mund ta debatojmë që kështu midis njëri tjetrit të kemi një respekt kur flasim. Sipas meje shoqëri që nuk të lën rrallë të mbarosh bisedën apo nuk të lën rrallë të flasësh deri në fund, sipas meje është direkte për X. Dhe që mos ta bëjmë shumë dramatike, nuk është se më ka ndodhur me vërtet me Tailsin, por në fakt më ka ndodhur me dikë tjetër. Gjithsesi, ky ishte një shembull dhe nëse u ndodh kjo gjë edhe juve, ju sugjeroj që të merrni masa, mund ta them në thonjza. Shoqëri që nuk ju bën të ndiheni mirë, nuk ja vlen të merreni, jo sepse ai person është i keq, ose ti je njëri i keq, ose nuk di të komunikosh, por thjesht nuk ju ecën muhabeti më shumë dhe se ju duhet të gjeni një person tjetër që ju përshtatet më së miri. Gjithmonë nuk është të thënë që të gjeni një person që të jeni në mendime, në karakter apo në shumë cilësi të tjera të jeni njësoj, por të paktën të jeni një 50%. Gjithmonë mes dy miqve ka për të pasur zhgënjime, mund të ketë keqkuptime e shumë raste të ndryshme, para ajo çfarë ne duhet të bëjmë është të gjejmë mënyrën e komunikimit, sepse jo vetëm ai person mund ta ketë gabimin, por mund ta kem edhe unë gjithashtu. Që të gjithë ne gabojmë, mund ta ketë dikush gabimin, mund ta kem unë, mund ta ketë ai personi tjetër, por ajo çfarë ne duhet të bëjmë është mënyra e komunikimit që është gjëja më e rëndësishme midis miqve, midis një shoqërie. Nëse miq, shoqëri, i njëjti term është. Një mik i mirë është ai që të bën të ndihesh mirë, të dëgjon deri në fund, nuk të thot gjëra pas krave ose shpif gjëra rreth teje dhe ç'është më rëndësishmja, nuk të prek në temat rreth jetës sënde private, kur ti nuk do, sigurisht. Ishte një analizë shumë e thellë rreth temës së shoqërisë. Për këtë arsye e hapa, sepse jo vetëm mua, por edhe çdo njeriu në botë të paktën na ka hasur një herë problematika të tilla në shoqëri, dhe nëse juve ju ka ndodhur gjithashtu një gjë ngjashme si kjo ose keni për të thënë një histori dhe për të ndarë me ne diçka rreth shokut apo shoqes tuaj, shkruajini në komente ose dhe çfarë mendoni rreth kësaj historie që unë sapo përmenda. Tani, me që përmenda sot shoqërinë dhe këto temat sociale që janë vërtet shumë të bukura dhe unë i dashuroj, kam dëshirë t'ju tregoj një seri të vogël rreth historive të mia dhe miqve të mi, seria quhet Historitë e Sonic. Le të ndjekim episodin e parë në aventurën time. Përshëndetje. Mua më quajnë Sonic. Unë jetoj në Green Hills, në vendin më të bukur në planet. E po sipas meje po. Në Green Hills unë bëj qenje që jetojnë me mua nga kthjetrat e të keqit Eggman. E po, jo çdo gjë shkon si pas plani gjithsesi. Por në momentin që shpëtova një zog, ai më tha se kanë rrëmbyer miqtë e tij. E po, kush ishte? Dije që është Eggman. Keqbërësi më i çmendur që mund të ekzistojë. Por çfarë do ai, vallë? Gjithsesi ti lëm pyetje që kemi brenda në kokë, por të shpëtojmë qenjet e pafajshme si fillim. Por pasi shpëtova qenjen nga kthjetrat e Eggmanit, diamantët Esmeralt mu shfaqen para meje.
Të paktën e rëndësishme është që janë në destinacionin e tyre pavarësisht që do doja ti kisha këtu. E po miq, shihemi në episodin e radhës. Do të rikthehemi sërish bashku, do të lexoj disa komente interesante që ju keni shkruar në për videot e Alptunes dhe Alptunes Plus. Me qëra fjala, na bëni subscribe që të mundsojmë gjëra të bukura në kanalet tona. Do të nisim me komentin e parë nga Naruto Fan 03. Super, postoni dhe pjesë të tjera me Naruton. Në fakt, animeja Naruto është ndër serialet më të famshme dhe më të pëlqyer nga fëmijë, adoleshentë dhe të rritur po ashtu. Alptunes deri tani ka mundsuar shumë filma dhe seriale të animuar me dublim shqip, ku ndër këto përfshihet edhe Naruto. Ç'është e vërteta, ne nuk kemi mundsuar serialin e Narutos ose të Naruto Shippuden, por kemi mundsuar të dubluar në shqip disa filma, OVA dhe episode speciale të Narutos dhe Naruto Shippuden. Këto mund t'i gjeni në playlistin Alptunes Filmat. Pra, nuk ka vetëm me Naruton, por ka edhe nga anime dhe filma vizatimor nga më të famshëm që ju të gjithë i pëlqeni dhe adhuroni pa fund. Në komentin e dytë që kam përzgjedhur është Ada 17. Ajo ka thënë në një video: vdiqa ishte shumë funny, që sharake do me thënë. By the way, më pëlqeu shumë. Ada, mos vdiq, mbaje veten. Shumë faleminderit për komentin pozitiv dhe më bët shumë qefi që të ka pëlqyer materiali joni dubluar në Shqip. Dhe të përshëndes nga larg, Soniku! Kam përzgjedhur një tjetër koment, vjen nga një user me emrin Bukur 840 ose 840. Dhe ka komentuar: super film, një nga më të mirët, ju përgëzoj për punën. A, e lexova mirë? Ok, se ndonjëherë edhe ne bëjmë gabime, mund të ngatrojmë fjalë ose kemi edhe këto lapsuset e vogla, kështu që na mirë kuptoni, ë. E pas kam lexuar shumë mirë me qira fjala dhe tani dua ta falenderoj shumë Bukur 840, nuk të njoh se kush jetë tan vërtetën, por un po të përshëndes me këtë emrin që ke në YouTube, por mos harro të na ndikësh në Alptunes për të parë më shumë gjëra nga puna jon dhe do kemi edhe shumë surpriza të tjera, mos harro. Nga një koment tjetër pas kemi kërkesa, Lukas Dura 6361 thot: na përkthini ndonjë anime të bukur. Sugjerimin tënd do t'ja kaloj stafit, Lukas, dhe mos harro të na ndjekësh në anime të tjera që do të hedhim së shpejti. Një koment shumë i bukur ka ardhur nga Sega Television. Jo ai vërteti sigurisht, po fanpage. Ai ka shkruar: Sonic, ti je heroi im, unë të adhuroj ty. Sinqerisht të falenderoj përzemërsisht për komentin pozitiv. Gjithashtu më bët shumë qivi që e paske shijuar podcastin deri në fund dhe që të paska bër edhe për të qeshur gjithashtu. Kështu që shumë faleminderit dhe të përshëndes dhe të përqafoj nga larg. Ah, këto komentet pozitive sa të ëmbla janë. Janë si mjalti. Por përveç se kemi komente pozitive, kemi dhe ato negativet. Altin 91-38 ka thënë: dublim shumë i dobët, leni këtë punë ose gjini dubluas më të mirë. Mos e merrni për ofendim, por si kritik. Atëherë përderisa dublimet nuk të pëlqejnë dhe nuk të pëlqen as kasti, kështu që unë të them ti bësh skip videos ose mos ta shohësh fare Altin, nuk të gjykoj fare dashur shikues. Gjithsesi unë të falenderoj shumë për komentin tënd pozitiv dhe nuk jam mërzitur sigurisht. Ato komentet negative apo ato kritike, le ti quajmë, janë ato që ne na bëjmë për të ecur më përpara dhe për të rikuperuar gabimet që mund të bëjmë gjatë një procesi. E mbyllim këtë tematik me një koment bombastik. Useri ka komentuar: animet që ju i keni janë shumë të mira, por zërat nuk janë tërheqës për publikun. Duhet të modifikoni zërat ose të ndroni përkthyesit që i përkthejnë pjesët. Merreni parasysh këtë këshill, ndryshimi i zërit e bën më tërheqës dhe do t'ju sjellë më shumë shikime dhe famë. E thash që ishte bombastik si koment për faktin që e paska analizuar shumë mirë useri dublimet tona, më vjen shumë mirë edhe për interesin që ka shfaqur, por edhe opinionin e tij shumë të sinqertë. Okej, edhe unë kam një koment për ty user. Që nga momenti që unë lexoj user dhe ca hieroglife mbrapa, nuk mund të marr përsipër asnjë këshillë dhe sugjerim nga ty o user. Në fakt unë nuk kuptova një gjë. Pse nisem me përkthyesit kritikën dhe mbarove me dubluesit, sepse ke përmendur dy aspekte të ndryshme në një fjali të vetme. E fundit që është më rëndësishmja, mos fol në emër të audiencës, ku për aq kohë audienca ka shfaqur një mbështetje shumë të madhe për ne, për punën tonë më saktë. Dhe ajo audiencë që ti përmende ka bërë të mundë realizimin e shumë serialeve dhe filmave të animuar o user. Gjithashtu, edhe podcastin e
tematikat e Sonic. Kur ti user të komentosh me emër real dhe të flasësh siç duhet për aspekte përkatëse, atëherë do të marrim përsipër kritikën tuaj. Sigurisht që jo vetëm tipat që kanë këto emrat e çuditshëm në kanalet e tyre të YouTube-it që komentojnë kalptunsi, por gjithashtu kemi pasur edhe njerëz që kanë pasur emër real ose kanë qenë YouTubera ose content creator që e kanë shfaqur mendimin e tyre real, që për shembull një zë ka qenë i çuditshëm apo dublimi nuk ka qenë i realizuar mirë dhe ne nuk e gjykojmë fare këtë gjë. Gjithsesi nga ne ka preferencat e veta dhe ne nuk i gjykojmë fare. Përkundrazi, ne do mundohemi që cilësinë e dublimit në Shqipëri ta vazhdojmë dhe ta arrisim më tepër, sepse e ka të nevojshme Shqipëria që dublimi në Shqipëri të jetë me cilësi sa më të mirë. Por që ne po bëjmë maksimumin ton, çdo ditë më shumë ne vazhdojmë rrisim cilësinë e audios, të videos, të rezolucionit, çdo gjë me teknologjinë më të fundit dhe me pajisjet më të mira që ne mund sjellim në Shqipëri. Kaq e kishim me komentet dhe tani un do të luaj siglën e hapjes nga seriali korean i animuar El Sword Sulmi kundër demonëve. Dëgjojeni. Ups, ishte pa dashi kjo. Ja kur i kthehemi sërish me një tjetër tematik ku kësaj radhe do të marrim njohuri për piranjat. Le ta ndjekim. Fakte të ndryshme. Piranjat. O, sa peshki vogël i lezetshëm, ha? Gabim. Përshëndesni zotin piranja. Një nga vrasësit më të egër të natyrës me një gojë plot me dhëmb, po aq brisk të mbreta dhe të rrezikshme sa një sharr. Piranjat jetojnë më së shumti në lumin Amazona, në Amerikën e Jugut tropikale. Të gjithë kafshët e tjera e kanë frikë të përbindesh të vogël dhe të turbuar. Piranjat para pëlqejnë të rrinë së bashku në grupe të mëdha në pritje të ushqimit të shishëm. Sado që për vete janë shumë të vogla, rreth 12 inch, ato nuk kanë frikë nga asnjë kafsh, s'ka rëndësi se sa e madhe është kjo. Thuhet se ata mund të përlajnë një lop të tërë në më pak se 5 minuta. Zakonisht ata kur nuk i sulmoj njerëzit. Por, kur nuk i dihet? Piranja, e vogël apo e madhe? Gjithashtu i pëlqejnë shumë perimet dhe frutat, e po ndonjëherë me raste të ralla. Njerëzit janë armiqtë vetëm të piranjës. Banorët e pyllit tropikal i han ato dhe përdorin nofullat dhe dhëmbët e tyre si mjete prerëse dhe brisqe. Disa njerëz madje janë përpjekur t'i mbajnë piranja si kafshë topjake. Siç mund ta kuptoni, as pak ide e mirë. Fakte të frikshme u treguan për peshqit piranja. Por tani do të flasim për një loj shumë interesante. Aty do të tregoj disa informacione të reja. Më ndiqni.
Kompania Dirty Beat, e cila ka krijuar lojën e famshme multiplayer për telefona FunRun 3, tashmë me datë 16 tetor 2023, ata lançuan FunRun 4. Të gjithë fansat anë mban botës ishin të emocionuar kur doli njoftimi për lançimin e lojës, sepse nga ai teaser që nxorri Instagrami zyrtar i lojës FunRun 3, ne shikuam një tjetër stil të lojës, qoftë nga karakteret apo mënyra e animacionit se si mund të luhej. Tashmë loja FunRun 4 është e disponueshme për App dhe Play Store. Gjëja e fundit që mund të them për këtë version të ri të lojës është që të shohim se sa sukses do të ketë nga Dirty Beat. Ja ku po mbyllim për sot episodin e parë të podcastit Tematikat e Sonic. Dua t'ju falenderoj që të gjithëve që bë të mundur sezonin e dytë të këtij podcasti të veçantë dhe ju përshëndes të gjithëve kudo që jeni. Bashk do të shihemi të dielën tjetër në të njëjtin orar, 18:00. Mos harroni të na bëni subscribe në AlpTunes dhe kanalin ton të ri AlpTunes Plus, që në këtë mënyrë të vazhdojmë me një përmbajtje videosh. Gjithashtu, nëse është e mundur t'i bëni një like të videos dhe ta bëni share në rrjetet tuaja sociale ose miqt tuaj, sepse do të na ndihmonit shumë për këtë podcast. Miropafshim dhe shihemi sërish.